Përshëndetje qitve, në ditën e sotme do ju sjell recetën originale të taboshit që përgatitej para viteve 90. Sigurisht që është një recetë e thjeshtë dhe unë jam munduar ta sjell në mënyrën më të thjeshtë të mundshme. Pa unë përkohë filloj me njerë me përgatitjen e pandispanjës. Unë do përdor një robot kuzhine, por fare mirë edhe me një mikser, të mirë sigurisht dhe të ketë goxha shpejtësi, mund të përgatisim këtë tort ose të bosh si quaj në atë ko. Kemi 5 vezë, do ndajmë të kushen e vezës nga e bardha, shtojmë në fillim në robot 5 të bardhat e vezës dhe 5 të kushe do t'i shtojmë në një moment të dytë, një të kapur të gishtave me kryp, dhe vazhdojmë t'i përzim për 5 minuta. Roboti i përzim shpejt. Sa po vezët filluan të shkumohen, i shtojmë 5 lukë të gjellës me sheqer. Receta e kësaj pandispanje nuk të shton asnjëherë. I shtojmë një bustin me vanilje. Është momenti për të shtuar të kuqet e vezës. I shtojmë një nga një dhe duke u përzier. Në këtë moment mundet edhe të largojmë nga roboti, por unë do të përfundoj këtu. I shtojmë 5 lukë të gjellës me miell dhe 2 lukë, sigurisht të gjellës, do t'i shtojmë me nisështe. Në këtë mënyrë, pandispanja bëhet edhe më e mirë. Nuk ka nevojë për fryrës, pasi janë vezët ato që japin një volum pandispanjës. E largojmë nga roboti dhe e vendosim në një tavë me api anësore. Tava e ka diametri 22 cm. E pjekim për 40 minuta në 170 grad. Merremi me përgatitjen e kremit. Sigurisht pasi është pjekur pandispanja, përgatisim kremin. Në një enë shtuam 3 gota e gjysëm me sheqer, gotat të gjitha janë 200 ml-she. Gjysëm gote me ujë dhe e vendosim në zjarr. Do përgatitet një sherbet i plot i trash. Në të njëjtën kohë në robot shtojmë 7 të bardha të vezëve. Për mos t'i bërë videot shumë të gjata, unë i kam ndarë më parë vezët të bardhën nga e kuqa. Do përdorim vetëm të bardhën e vezëve. Do e përzijmë për 5 minuta i përzijmë roboti, derisa masa e vezëve të shkumohet. Edhe sherbeti është gati, është shumë rëndësishme masa e sherbetit. Duhet sherbeti kur të ngrejmë lukën lartë të varet penj-penj. I shtojmë edhe një bustin me vanilje. Në këtë moment sherbeti është gati. Dhe si e kemi kështu të nxehtë nga zjarri, do të shtojmë te marenga. E lëmë edhe 2 minuta. Si e shikoni, vezët janë shkumuar dhe kanë krijuar volum. Nëse do e kthejmë tasin me kokën poshtë, marenga nuk derdhet. Po e demonstrojmë, e vendosim sërish në robot. Është momenti për t'i shtuar sherbetin e trash. Si u thashë edhe më parë, duhet pa tjetër një robot ose një mikser me shpejtësi maksimale për të përgatitur kremin e këtij taboshi. E shtojmë sherbetin e trash. Mundohemi ta shtojmë pak e nga pak, e shtojmë nga njëra anë, shtojmë edhe nga ana tjetër. Sherbeti, si u thashë edhe më parë, është i nxehtë i sa po dalë nga zjarri. Nja dhe kremin e kemi gati. Pandispanja është pjekur, natyrisht që edhe është ftohur, gjithmonë prova shkunja e dhëmbëve. Këtë pjesën sipër pandispanjës e heqim dhe kjo është e veçanta e taboshit, pasi kjo pjesë përdoret për dekorim duke e thërmuar në thërmia të vogla, mund të thërmohet edhe me dorë, por për ta bërë më shpejt, unë po e bëj tek ybrirësi i perimeve. I kam hequr edhe pak nga pjesa anësore pandispanjës, e ndajmë në 3 pjesë, shikoni sa e kulluar që duket kjo pandispanjë. Janë vezët e fshatit ato që e bëjnë tepër të verdhë.
marim një pjesë të marengës në një qese pastisherie, fillojmë të montojmë ta boshin. Shtruam pjesën e parë, pak sherbet. Këtu kam reçel qershie vetëm pjesën e lëngut. I shtrojmë edhe një shtresë me reçel qershie dhe më pas nga kremi me vezë nga marenga. Vendosim pjesën e dytë. Të veprojmë në të njëjtën mënyrë duke i shtuar sherbet, më pas reçel qershie. Dhe në fund marenga. Pjesa e tretë dhe e fundit. E shërbetosim sërish. Edhe reçeli qershis dhe në fund fare marenga. E sistemojmë ta boshin duke i dhënë një formë paksa simetrike. Do t'i veshim të gjitha anët me këtë shtresën sipërfaqësore që i morëm pandispanjës. Edhe pak në anë, i bëjmë një dekor minimal. Vazhdojmë edhe në anët e taboshit. Sigurisht që mund ta dekoroni edhe me gjëra të tjera. Megjithatë, unë po rri vetëm tek tradicionali duke përdorur vetëm pjesën sipërfaqësore të pandispanjës. Ja edhe taboshi i përfunduar. Është mirë të qetësohet 1 deri në 2 orë që pandispanja të rregjet dhe të bëhet më e butë. Megjithatë, unë po e hap në këtë moment dhe taboshi duket perfekt. Duken shtresat e kremit, të reçelit të qershisë, vetëm 3 përbërës dhe shumë shije. Ju falenderoj që më ndiqni.